Kryetari i Bashkisë së Korçës, Otiraj Filo, ka inspektuar punimet që po kryen në fshatin Shamoll të Instisë Administrative Bulgarec. Përveç çakullimit të disa rrugëve të fshatit dhe rehabilitimit të qendrës së tij, po punojnë për ndriçimin publik, pastrimin e kanaleve kulluese dhe së shpejti do të ndërhyjmë në rrugët e parcelave, tha Filo. Kryesisht jemi duke punuar për disa sistemime në qendër të fshatit, çakullim tek shkolla dhe tek disa rrugë në afërsitë shkollës. Në të njëjtën kohë është duke u punuar edhe për pastrimin e kanaleve kulluese, i cila është një proces pune në vazhdim, e kemi filluar që gjatë vitit kaluar dhe nga informacioni që unë kam, deri tani është pastruar rreth 75-80% e kanaleve, ndërkohë që do të jemi në proces edhe këto ditë për ta përmbyllur këtë punë, duke i dhënë zgjidhje një prej problemeve më të mëdha që ky fshat ka pasur, që është kullimi i tokave bujqësore. Mora disa shqetësime nga banorët edhe në lidhje me sistemimin e disa rrugëve të parcelave që do t'i mbajmë shënim dhe do t'i kemi në proces, ndërkohë që nga anë e bashkisë do të vazhdohet edhe me projektin e madh që ne kemi të ndriçimit publik. Në fshatin Shamoll, banorët shpesh kanë ngritur shqetësimin për rrugët e brendshme dhe pastrimin e kanaleve kulluese. Njëkohësisht, mungonte totalisht ndriçimi publik.